Shikues televizionit Fax Neës, ju përshëndes, ju ftojmë na ndiqni në këtë edicion informativ. Do ta nisim me një bisedë në studio. Kam kënaqësinë të kem bashkë me mua zotin Hysamedin Ferraj, aktivist i Lëvizjes Vetëvendosje në Tiranë. Zoti Ferraj, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Dihet tashmë situata në Kosovë, qeveria kurti e cila duket se pas vendimit të Gjykatës Kushtetuese, e cila ka pranuar vendimin e presidentit Hashim Thaci për të mandatuar zotin Hoti tashmë për krijimin e një qeverie të re. Çfarë do të ndodhë? Do ta lirojë zoti Kurti vendin e tij si kryeministër mbas gjithë situatës dhe mënyrës se si ndodhi? Kjo është një pyetje e vështirë të përgjigjem unë, sepse zoti Kurti ka njoftuar se do të merret një vendim, sigurisht kjo i takon kryesisë së Lëvizjes Vetëvendosje atje, të cilën pastaj do ta bëjë të njohur edhe për të tjerët. Kështu që se çfarë vendim do të merret nga kryesia, nuk kam asnjë dieni. Ndërkohë, ka dhe informacion se Lëvizja Vetëvendosje, pra zoti Kurti do të dërgojë pikërisht vendimin e Gjykatës Kushtetuese në Kosovë drejt Venecias për të marrë një opinion akoma më të gjerë sa i përket vendimit për të pranuar vendimin e zotit Thaci që zoti Hoti të krijojë qeverinë e re ose do duhet që Kosova të rishkonte në zgjedhje. Sipas kushtetutës, Kosova duhet të shkonte drejt për drejt në zgjedhje, sepse ky është i vetmi mundësi që le kushtetuta vetë. Anë kushtetuta në parashikon shpërndarjen e kuvendit në nenin 82 të saj, dhe kuvendi shpërndahet dy herë vetiu, do anë qëllë se nuk arrije që brënda fatit nuk të zhjithë qeveria dhe presidenti. Në një rast shpërndahet kur dy të tretat e deputetut, parasi të ndryshme, kërkojnë shpërbërin e ti dhe e votojnë. Dhe rasti katërt është kur kuvendin e shpërndan presidenti. Ky është paragrafi dytë i nenit 82 që thotë në rast të votimit të suksesshëm të mosbesimit, presidenti mund të shpërndaj parlamentin dhe kjo mund nuk ka lënë alternativë tjetër, do të thonë nuk është mund në kuptimin alternativ, mundet po, mundet jo, por përshkruan një prej mënyrave se si shpërbëhet ose shpërndahet parlamenti dhe pikrisht për këtë është përfshirë në nenin 82 si një prej mënyrave si shpërndahet parlamenti. Pra parlamenti shpërndahet vetiu, shpërndahet nga deputetët dhe shpërndahet nga presidenti në një rast të vetëm. Zoti Ferraj, duke qëndruar me qenëse jemi në këto kushte, ta cilësoja ndryshe, nga ana tjetër Lëvizja Vetëvendosje në Kosovë me qendrën në Prishtinë, pra ka paralajmëruar edhe përshkallëzim të protestave. A rrezikon këtë një ngërç deri diku mbase edhe gjatë i cili nuk do të ishte në të mirë të Kosovës deri diku? Gjasat janë shumë të mëdha që të shkohet drejt një ngërçi të madh. Unë jam druajtur edhe përsëritjes së 97-s që ndodhi tek ne, përsëritjes së saj në Kosovë. Procesi pa ka shumë ka ecur një lloj zgjedhje, vendime kushtetuese të padrejta, revolta popullore dhe në Kosovë janë njoftuar nga shumë nisma qytetarë, jo vetëm nga vetëvendosje, se do të ketë një rezistencë ndaj zbatimit të këtij vendimi të Gjykatës Kushtetuese. Zoti Ferraj, çfarë bëri keq zoti Albin Kurti? Ose më saktë, çfarë nuk bëri Albin Kurti? Përsa kohë qeveria e tij qëndroi kaq pak muaj në pushtet, ndërkohë duke nga ana tjetër se gëzonte dhe mbështetjen e ndërkombëtarëve. Ajo ekson edhe sot një pjesë të gjerë të faktorit ndërkombëtar, një respekt të veçantë, për shkak se është cilësuar si e vetmja qeveri e cila është e vendosur në luftën kundër korrupsionit, kësaj plage të gjatë që ka shoqëruar shoqërinë tonë dhe që ka qenë shqetësimi i përhershëm i ngritur edhe nga ana ndërkombëtarëve. Ata pan tek qeveria Kurti të vetmen qeveri që ishte e gatshme vërtet dhe sinqerisht e vendosmërisht të luftonte korrupsionin. Ndërsa ajo që ka qeverinë Kurti nuk e ka rrëcuar diçka që ka bërë keq, po një e keqe që ai nuk pranoi ta bëj. Prandaj mos pranimi
për realizimin e të këqijave që i kërkoheshin qeverisë të bëjë, ka qenë faktori kryesor që ka shkuar pastaj në shmangin nga këtë pozicion. Zoti Ferraj, kur flisni për të këqija, mund mbështetemi, do të kalonim disa kohë më parë, pikërisht kur nisi fushata më para se të krijoheshin zgjedhje, atëherë kur një nga premtimet kryesore të Lëvizjes Vetëvendosje ishte se nuk do të negocioheshin kufijtë e Kosovës me Serbinë, pavarësisht se kush e donte apo kush jo. Në fund fare, zoti Kurti mori votbesimin e qytetarëve të Kosovës. Përse tashmë duhet dilet mbase kundër kësaj? Qoftë nga ndërkombëtarët, qoftë nga tjerë politikanë brenda Kosovës. Prapë do të diferencojë ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët nuk kanë dalë aq me kërkesën e ndryshimit të kufive. Pjesa e fuqishme, sidomos Gjermania, Franca, Anglia, është lënë të nënkuptohet pro, por jo shprehimisht nga ambasadori Grenell, si mbështetës edhe i kësaj mundësie. Sigurisht edhe Borrell është shprehur në parim se në qoftë se palët bien dakord, ai nuk mund të jetë kundër, që ka duket politikisht korrekt, sepse në qoftë se ne na njohim si shtetë sovran, dhe një shtetë sovran do t'i ndryshoj kufit e vetë, atër nuk mundet që dikush jashtë ti t'i thotë mos i ndrysho. Por, përtej këti të folur i korrekt, sigurisht që ka një vullnet veçanërisht të ambasadori Grenell, që Serbisë t'i plotësohet çdo gjë prej tekave dhe kërkesave të saj, ndërkohë që nuk ka parashtruar asnjë kërkesë palës serbe për bisedimet, e pashtruar në fillim një kërkesë që t'heq dorë, një kërkesë gati butallaqe, t'heq dorë nga politika për zhbërjen e njohjeve të Kosovës, por nuk është dëgjuar më as kjo kërkesë t'i bëhet Serbisë, por të gjitha kërkesat janë drejtuar si presion mbi qeverinë e Kosovës për t'i plotësuar të gjitha kërkesat që Serbia mund të ketë. Në këtë kuptim mund të them se Grenell nuk është më një ndërmjetës në bisedime, por është palë me Serbinë në bisedimet me Kosovën. Në këtë kuptim e ka humbur komplet besueshmërinë si një ndërmjetës që mund të lehtësojë bisedimet dhe të palë të arrijë vetë marrëveshjen e vullnetshëm, duke sepse tashmë është bërë palë me qeverinë e Serbisë dhe me Vučićin. Mund të ketë ardhur e gjitha kjo, zoti Ferraj, si pasoj ose më sakt, për të shkuar në përfundim të këtyre bisedimeve, të këtyre marveshjeve, për të ardhur në një pikë fundore mes Kosovës dhe Beogradit zyrtar? Duket se kënë citim është veçanërisht për ambasadorin Grenell, i cili do t'i siguroj administratës së Trumpit një sukses ndërkombëtar në zgjidhjen e ndonjë konflikti, meqense ka qenë kryesisht një politikë mbushur me dështime, qoftë përballë Koresë, qoftë përballë Kinës, përballë në Afganistan, në përpjekjet në Venezuelë, kështu me radhë, dhe si duket e do dëshpërimisht një sukses. E këtë sukses përpiqet të arrijë duke i bërë presion palës që ai e mendon më të dobët, sepse përndryshe ti bëj presion palës që ai mendon më të fortë, atëherë nuk e ka të sigurt suksesin. Ky është natyrisht, kjo është edhe agent e një llojit të Vučićit, edhe Vučići nxitohet për të zgjidhur problemin e Kosovës në mënyrë që të mund të shpejtoj antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. Kështu që shpejtësia dhe urgjenca e Grenellit dhe urgjenca e Vučićit i bëjnë ata bashk në ndonëse motive të ndryshme, me gjatë i bëjnë bashk në këte shpejtësi, në këte kërkesë urgjente. Ndërkaq, për Kosovën, ndoj dhe për Shqiptarët, njohja dhe mosjohja nga Serbia nuk dijit ishte diçka e rëndësishme, është diçka krejtë e parëndësishme. Kosovën e ka njohur shtetet që duhet të njohin, si që janë shtetë të bashkura, Anglia, Gjermania, Franca, dhe fëqitë të tjera të mëla,
dhe në njëja për stadi e Serbia dhe sikur nimi vjetë mos të njohë, kë nuk të të përvën të një problemë dhe urgjensë tonë për të njohë. Dekord, pavarësisht kësaj, duket sikur nuk u pranuan politikat e qeverisë kurti në aqë muaj sa ishte në kryet qeverisë, pas i shohim që pas vendimit Gjykatës Kushtetuese, për cilën ju personalisht u shprehet në fillim se është i çuditshëm dhe se duhet shkoj në zgjedhje dhe jo në një krijim në një qeveri të re ashtu siç mund të ndodhë, duket sikur Kosova është tradhtuar tashmë nga ndërkombëtarët, cilët përshëndetën për hir të vërtetës vendimin e Gjykatës Kushtetuese. Nuk them se është e tradhtuar, është sjellje e rëndomtë e ndërkombëtarëve, të cilët nuk mund të bëjnë thirrje një populli mos t'i bindet vendimeve të Gjykatës vetë kushtetuese. Jo, por mund të shpreheshin gjithmonë nëse do të shihnin Gjykatën Kushtetuese që Kosova do të shkonte në zgjedhje. Thash, kjo është sjellja e rëndomtë ndërkombëtarëve, të cilët nuk di të jenë shprehur ndonjëherë qartë lidhur me të drejtën dhe të padrejtën e palëve që janë në një konflikt të brendshëm. Gjithmonë, domthonë, gjuha e tyre është ajo e ngurta, palët të gjejnë gjuhën e përbashkët, të ulin në bisedime, të respektojnë ligjin e kështu me radhë. Prandaj në këtë kuptim nuk them që është ndonjë vullnet i ndërkombëtarëve që situata të shkonte kështu, por është më tepër pasojë dhe përshkrim i situatës ashtu siç i dha te presidenti me gjykatën e tij kushtetuese. Mund themi se kemi qenë deri diku në të njëjtën situatë në qeverinë Haradinaj? Edhe qeverisë Haradinaj ju po mjaft presion që të ishte tarife ndoganore që vendosi, dhe këngullja e tij për të mos e hequr sigurisht që ka quar në shkarkimin e tij. Me sa duket ai tani ka zënë mend edhe do të jetë patjetër në qeveri, edhe pse është hequr tarifa. Përqendruar tek fjala qeveri, tek pjesa qeveri, është thuhet nga LDK-ja të paktën se në fillim të javës të ardhshme, pra pas dy ditësh, është gati qeveria e re për të marrë funksionin e saj. Tani ndoshta dy palët janë gati, do të LDK-ja të bëj qeverinë dhe popullsia më sa duket është gati të bëj rezistencën ndaj kësaj qeverie. Prandaj nuk është çudi sepse është punuar gjatë që kjo qeveri të jetë gati. Dhe nuk e di sepse nuk kam hyrë në detajet nëse mund t'i ndodhë që të mos siguroj edhe shumicën për ta votuar qeverinë pro. Sepse këto janë më shumë në kuadrin e tash theme dhe të gjesave se çka mund të flitet atje që mund të ketë edhe deputet të partive që ai ka marrë në koalicion për të krijuar qeverinë, të cilët për bindjen e vetë personale mund të vendosin të mos e votojnë. Nëse do të qëndronim tek kryeministri i ardhshëm, ta cilësoja unë tek zoti Hoti, si mendoni, sa e gjatë mund të jetë një qeveri e drejtuar nga zoti Hoti? Ka dy faktorë që e përcaktojnë një gjatësinë e qeverisë Hoti. Nga një anë është qëndrimi i popullit i cili mund të përshkallëzojë në një shkallë pak nësie te për të madhe ndaj ti që mund të imponoj një zgjidhje tjetër. Dhe faktori dytë që ndikon një gjatësin e qeverisë Hoti është shpejtësia më cilën ai do të realizojë kërkesat e Serbisë për coptimin në rotation të Kosovës, për ri themelimin e dhe ri stabilizimin e korrupsionit në Kosovë, të nepotizmit dhe të gjitha saj politikë që kemi parë. Në qofë sa i le të knaqur të gjitha palët e korruptura, të cilat kanë pësuar disa goditje nga qeveria Kurti, dhe ai mund t'i shërojë ndoshta në një farë mënyre, atëherë për nga ky faktor i shtotje gjatësia. Në qofë se nuk arrin, kuptohet vetë ata dhe t'ja shkurtojnë një gjatësin. Faktori tjetër ishte pra ai... Unë t'jemi në një rast të tretë, mbas qeverisë Haradine dhe qeverisë Kurti? Po them se gjasat janë që shumë shpejt të jetë një rast i tretë i dërgimit të drejtës tek votusi për të zgjedhur forcën politike që mund të që duhet të qeverisë. Pse zoti Thaci nuk e çoi Kosovën në zgjedhje? Është kjo në dëm të Kosovës, le të themi, në anën ekonomike, kujtojmë, do të bëheshin dhe një palë zgjedhje të tjera në një kohë shumë të shkurtër, mund të çonte apo një krizë politike nëse do të shkonim zgjedhje?
mbasi do të kishte partitë tjera cilët do të refuzonin zgjedhjet, ashtu siç sot vetëvendosja refuzon këtë krijim në këtë formë të kësaj qeverie tre. Ata që refuzon zgjedhjet nuk janë të ndryshëm nga Thaci, kështu që në këtë kuptim ai mund të zbatonte kompetencën ose detyrën që jep kushtetuesa që mbas votimit suksesshëm mund të, vetëm kaq mund të bëjë. Nuk ka një mund tjetër të shpërndaj parlamentin dhe vendi të shkonte në zgjedhje. Ndërsa pyetja ose unë kam të quar nga njëherë një argument që ndoshta gati-gati më duhet të tregoj një ngjarje. Njëherë kishte ardhur një profesor dhe deputet zviceran dhe po shpjegonte për problemin e referendumit. E pyetën pastaj dikush nga salla se a nuk i kushtojnë shtrenjt referendumit, sa kushtojnë madje pyetën referendumit dhe ai nuk e dinte shifrën. Nuk e dinte, sepse për mendimin tim, kur nuk i kishte shkuar në mendje që të pyetet se sa kushton demokracia ekonomikisht. Domethënë në këtë kuptim, të thuash nuk e ka dërguar vendin në zgjedhje, sepse zgjedhjet kushtojnë shtrejt, është të shtrosh dy alternativa. Në qoftë demokracia kushton shtrejt, po blejmë diktaturën se kushton më lirë. Kjo mund të jetë vetëm në mënyrën tonë të menduarit, po nuk besoj se ka njëri me bindje demokratike që do të shtronë të këte argument, që nuk mund të shkojmë në zgjedhje sepse kushtojnë shtrejnë. Zoti Ferraj, prej kohë është Lëvizja Vetëvendosja ka një qëndër të saj në Tiranë. Mos mbase do duhej që edhe nga ana e qeverisë shqiptare apo të tjerë faktorëve politik në Shqipëri mund të kishte mbase ndo një lloj ndikimi deri diku për të mos shkuar tek zhbërja e kufive të Kosovës, ta cilësojmë ndryshe. Ka pritur mbase qeveria Kurti apo vetëvendosje vetë një ndikim tillë ose një ndërhyrje? Është pritur spaku të mbahet një qëndrim, i cili nuk është folur fare, po thjesht sikur nuk ndodha asgjë atje. Por nga ana tjetër nuk parashikohen ndonjë ndihmë ndjeshme që mund të jepi. Në fund të fundit kryeministri Rama është si thush thjesht kloni i Hashim Thaçit dhe Hashim Thaçi është kloni i Deramës. Pra në këtë kuptim të dy këta janë një lloj të vendosur për t'i plotësuar tekat servis kundër shqiptarëve, qoftë për territorin, qoftë për të drejtat e mëtejshme të serbëve në Kosovë, siç është krijimi një de facto republike brenda vendit. Kështu që në këtë kuptim e gjitha që mund të thoshin qeveria e Shqipërisë, domethënë kryeministri do të mbështeste Hashim Thaçin, kështu që nuk do të kishte ndonjë ndikim që gjërat të shkonin ndryshe. Dikur disa kohë më parë kemi qenë përsëri bashkë në një bisedë pikërisht në studion e Fax Neës dhe keni thënë se ekziston një trekëndësh Vučić Thaçi Rama. Besoni se vijon të jetë po aq i konsoliduar? Po, nuk ka qenë koha kur flitej për mini Schengenin ballkanik. Nuk kam parë ndonjë ndryshim në qëndrimin të drejtashme dhe prandaj përmbahem mendimit se ky është një bashkëpunim mjaft i ngushtë midis kësaj treshje dhe në një farë kuptimi... Në të mirën e kujt, zoti Ferraj? Po, ata mund të mendojnë se është në të mirën tonë, por çdo mendje racionale edhe që mund të llogaris racionalisht e di që kjo është në të mirën e Serbisë, sepse dhënia ndonjë pjesë të territorit tonë Serbisë tot nuk është në të mirën tonë dhe është atyre. Krimi i një republike de facto brenda Kosovës, një republike serbe, kuptohet që është në të mirën e Serbisë dhe janë të mirën tonë. Anashkalimi i Kosovës për të lidhur me Shqipërinë nga ana e Serbisë kuptohet që është në të mirën e Serbisë që ngul këmbë të shpërfill ekzistencën e Kosovës si një entitet i pavarë. Prandaj në të gjithë tregusit duket se kjo është vetëm në dobinë e Serbisë dhe nuk është në ndonjë përfitim tonë të madh. Nëse nuk do të prekë çështja e kufive, do të ishte diçka e cila nuk do të bëhet, qoftë nga qeveria Hoti apo çdo qeveri tjetër. Çfarë do të duhet negocionte deri në fund Kosova dhe Serbia për zgjidhur deri diku deri në fund ato mosmarrveshje gjithmonë sa i përket një drite jeshile drejt Bashkimit Evropian për dy vendet? Midis Kosovës dhe Serbisë ka shumë tema për të diskutuar poshtë niveli. E kjo është tema që nëzori në parimi i reciprocitetit në rastin e zbatimit në marrëdhënien ndërkombëtare të Kosovës me
Serbinë në këtë rast. Ajo nxori pastaj në pah se kishte mjaft probleme të tjera, ta zam e gjithë qarkullimi mallor që bëi ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, vinte me shënimin siç e nje kushtetuta e Serbisë, mallar të destinuara për në Kosovë me tohi, si krahinë e saj, dhe që me vendimin e qeverisë Kurti kjo u ndryshua dhe Serbia u detyrua të pranojë se mallat kanë destinacion Republikën e Kosovës, për çka u ankuan shumë se de facto kështu pranua, si thosh në far kuptimi të fshehtë. Mund të bisedohet shumë për të drejtat, reciprocitetin të drejtave të shqiptarëve që kanë mbetur jashtë kufive të Kosovës dhe brenda Serbisë së sotme. Për të pasur të njëjtat të drejta dhe të njëjtat privilegje që kanë edhe serbët në Kosovë, kështu që kanë njëmëri temash në cilat një shtet serios shqiptar i bashkuar ose kështu si që është i pa bashkuar ende, të mund të diskuton të me Serbinë, dhe këto dhe ishin temat normale, dhe normaliteti këthejt vetëm kur palët janë vendosë në status të barabarë. Duan bisedot midis dy shteteve, dhe jo midis një entitetit të papërcaktuar, qka është Kosova, dhe një shteti pastaj për Balti. Pra mund të themi me gojën plotë, Zoti Ferraj, se mbase çështja e kufive nuk do të ishte zgjidhja e cila do të mund t'i hapte një dritë jeshile të dy vendeve drejt bashkimit evropian. Kujtojmë se ranë dy qeveri pikërisht për këtë çështje. Sigurisht, çështja e kufive deri diku mund t'i hap Serbisë, sepse kriterisht mos ketë probleme kufitare me shtetet të tjera, po jo probleme pastaj që mbeten kryesisht teknike e të marrëdhënieve të tjera. Prandaj Serbinë kjo do ta ndihmonte shumë dhe prandaj ajo bën çdo presion mbi Kosovën që ta mbyllë këtë kapitull. Sa i përket Prishtinës dhe Beogradit zyrtar, prej kohësh është në një stagnacion sa i përket gjithmonë çështjes së bisedimeve teksa kohët e fundit, vetë presidenti Thaci ka përjashtuar zotin Lajçak duke mos e pranuar që ai të jetë pjesë e ndërmjetësimit të dialogut Kosovë-Serbi, por ka kërkuar gjithashtu kornizën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Si e shihni vijimin e këtij dialogu? Këtu do të kujtoj një arsye pse që ka dhënë Elvis Hoxha. Thaçi e përjashton bisedimin me Lajçakun sepse ai ka deklaruar se njeh pavarësinë e Kosovës. Ndërkohë që dëshiron dhe është kundër ndryshimit të kufive. Ndërkaq ai dëshiron të mogërimin sepse ajo ishte për ndryshimin e kufive. Prandaj ky është motivi pse nuk dëshiron Lajçakun, por do të dëshiron të kishte edhe një herë Mogherinin, Grenellin dhe Vučićin si partnerë në bisedë. Zoti Ferraj, ju falenderoj për prezencën në studio. Faleminderit për ftesën, po ashtu. Ju falenderoj dhe juve që na ndoqët, do të shkëputemi për një hapësirë publicitare.